Jam e habitur që sulmet më të mëdha më vinë nga gratë. Besoj se ju jeni ndërgjegjshme që ky është presion i hapur. Biznesmenit Kristaq Koçi i është bërë një atentat. Është një video aty brenda që tregon se kë ka takuar Blerimi ditën që vdiq. Nuk mund të ngatrohesh më tepër se kaq. Dhe ti po lufton e vetë me kundër gjithë këtyre. Nuk mund t'i lejmë ne më këta, të na përdhosin, të na përshtyjnë më shumë. 300 euro një natë këtu në spital. Ku i gjen lekti? Në fillim ishte oazi së ardhmes me Blerimin, tani është parku i drejtësisë. Mes të dyjave qëndron Berti. Duhet vish me ne. Do të kalbe të gjaj. Shef. Futëm në. E hu meni me po më shati se. A kam kufizu këto, bra? Qa me pa? Po pëlqe fakt. Kam dhe pulja. Motës, qenë. Pullu. Ja, mirë se në erdhe. Raki e po verë? Raki. Raki. Rushi, kundë. Kundë. Ik. Ja, mirë se në erdhe. Mirë se gjeta. Shne. Ha? Bëhet mirë, më. Mirë. Qa bëhet? Mirë. Si shkën punë? Pe videon? Që da e shokë? Jo, s'pata ko ta shoh. Sa më shallo me limuzinë.
Po si me apo, pra? Edhe kështu mes natës, Mirt. Visha vetët? Si t'japi ke kesapi? Pastaj unë të mora, unë të qoj. Apo të rejnë. No. Ku e kom, pra? No. Më të lutëm, se janë të forta. Që bëllë? Ato kushurin të tu ishin shpënsuar me liqeni. Shpite ty në s'ngërën se peshe. Tokët e mija një hale lega tjere. Ka to që i madhë pasion. Ka bu me kasta. Me më tregu gjën vetëm. Pe. E kam zu kristaqi, Izdra. Ke video me vete? Do mi japsh të bëj kopje. A pra ti mjep këtë, unë t'jap disa informacione. Si është duke mblirën këta të pangopurit. Ka doshe me ditë, be? Ti, se guzdoje të bëj intervist me mua. Njëpqe! Haj, keni marrë vesh kush fshihet me arpa kompanisë asaj? Tralelas modeles? Kush? Ai bre, shoku joti vjetër. Biznesmeni i madh, Kristaqi. Ai Izdra. Ai që buni pare me tenderet që i ta blerimi. Ai që pati jo vetëm paret e blerimit, po e në të mija të ne. I shduku. Pati kuran dhe kodzimin edhe. Të merë dhe përnë dhe mija ke liqeni. Falsifikoj hipoteka. Hadi. Edhe ti bëre para me blerimin atë Kristaqin. Po pra bon, po nuk ja futëm. Kurse i saj ku blerimi nga pushteti, qaj! E shduku. Ta që do me i qafe dhe mu. Prandaj, i refat mirë ti. Ti kujto se po deshe me i qafën ato, do shpëtojshin? Ata? Ishte për Kristaqin, bre? Po e rës tjetër. Ja që ndisë prapë, Berti. E diti ku i qoj shkërdata Kristaqi, legët tonë? I bashkoj me Fasjanit. I po me ato të një bizneset, normal. Janë modernizu gjonat me. I qojnë hamsho. Ku i qenë? Si qojnë do, komunit dhe në qefta. Qesh. Offshore. Po pra. Po këto pra merë një vesh jo, si qojnë ato shkërdat e legët tonë, se merë vesh njëri. E një vetëm tonë. Taksat. Javin gjitha Kristaqit. E në masane i ndajnë bashkë. Jonë të pangopmi. Po ka për të bo Berti aty në. Një operacion që t'ja ngushtoj të grykë në stomakut, se po hajnë shumë kurva. Berti. Në të kanë shtetin me vete. Ti e vetëm. I duhem dhe unë shtetit ka je. Kom dhe unë ca prava? Do me japësh? Po pra, ka ardhë koha t'ja plasësh të urive legenave. E di veti.
Kujtoj që kom e të futme? Ne vrasim kush na bin qafë. Të legjena? Nga që tu në e dhja dhaj se nuk i hajnë do të për 30 brezën. I bërët me vra vetën. Ka shku aty ku s'ma momi. Ishtë dash me i nalë populli këto legjene, pa. Kjo popull legjen. As vetë në vez di me mërët. Respekte. Alo, jenë t'jam, disë për orën. A vjen do të hunë? Faleminderit. Do me thëmë, personi fundi që pas ka takuar Blerimi është Kristaq. Çfarë do bëjmë tani? Edhe për zotri. Probleme preventivat e tjera. Po, thjesht. Se kjo të Nima. Mama, këtë këtë na ka i... Po da me, të në dhe përgjysëm dosja pastaj. Pistaqi.
Si e dëshush? Mirë dashur, si jeti? Duhet të takojme pa tjetër. Duhet të flasim. Okej, në shtëpia. Vjen? Je sigur? Po. Në rregull. Okej, hajde, jeni bashkë. Në mbledhëm? Tosa. Okej. Erdhi. Nuk po më lë të hyj. Ja, urdhëro. Olo. Jo. Në pish diçka? Jo. Çfarë është ajo? Pjesa tjetër e së vërtetës. Cilës vërtet? Ke bajtur shumë larg. Ti nuk e di se në çvorë bulli futur. Ti bashkë me vajzat. Dhe në temë, Kristaq. E di sa familje mbajun me bukë? 2000. 2000 familje i mbaj unë me bukë. Blerimi të besoj. Besoj ty edhe parat e vetë. Kujt mund t'i beson dhe? Vetëm unë mund t'ja shumë fishoj aparat. Edhe kur nuk este, të gjitha dëmet i paguaja unë. Edhe ti e hoqe qafë. Doje të merë edhe parat e ti. Unë vetë mbrojta. Parat nuk ishin të tijat. Parat ishin të gjitha të mijat. Mere, aty e ke. A i ta krejoj mundësin të bësh parat. Sa tendera ke fituar ti kur ishte blerimi ministër? E kujt mund t'jap të tenderët përveç me? Kujt do, Çfarë Kristaq? di e blerimin ti? Angjëll? Njeriun pasionant, inteligent, politikan e vizionar, e diti çfarë më ka bërë mua ai? Unë punoja dhe ekspozohesh, dhe ai merrte të gjitha parat, pa i hyri qep në këmbë. Ai më kërcënoi. Më kërcënoi. Donte të më hiqte qafe, më vuri mrapa Bertin. Donte të merrte të gjitha parat dhe të më hiqte qafe, kupton? Çfarë duhet bëja unë? Të prisja vdekjen time? Dy duar për një kokja. Aty ke të gjitha. Nxirri, po nxirri të gjitha.
Edhe po enzore, nuk ka për të ndodhur asgjë. Ne jemi vetëm një pjesë e mekanizmit. Ujqërit janë të tjerë, janë ata. Unë punoj aty si shkërdat të manin tjerët. Lam që do të më sillje 500.000 euro. Këto nuk e kam. Kam futur në bankë parat për garancinë e fillimit të punimeve. E mbi 2 milion euro. Kam kredi për të paguar. Nuk kam ku të jej. Po ne kështu e lam. Se shpejti fillon projekti liçenit dhe ti do të kesh mundësinë të rikuperohesh. Janë mbi 2500 dorë. Duhen paguar njerëz. Kristaq, gjithë secili mban kryqet e veta. Mundohu sa më shpejt të më sjellësh paratë. Tani të gjithë e dinë që faktet i kemi ne. Duhet i publikojmë patjetër sepse për ndryshe jemi të marruar. Sigurisht. Në një gazetë gjermane, ku diun. Sepse këtu nuk kemi mbrojtje fare. Pas e kështu kërkojmë edhe azil politik. Na duhet mbrojtje patjetër. Po sikur ti temi Artanit. Pale, se kemi parë Artanit. Po të pak të bidalim edhe njerë borgjë. Ti çojmë te drita. Po kam të drita. Drita Angeli duke publikuar pusetat prishme. Çështja është çfarë duam të publikojmë? Çfarë duam të nxjerrim? Si çfarë? Të gjitha. Përderisa ne i kemi të gjitha, përse mos e nxjerrim? Mos harrojmë që ne kemi videot e vrasjes blerimit. Jo. Ato prova duhen vërtetuar me fakte. Ne nuk kemi as policia, as prokuroria që të merrem me këto gjëra. Ne pra mirë, po institucionet nuk po lëvizin. Ne publikojmë faktet. E mbase do bëjnë detyrën e tyre, mbase. Po sikur ti çojmë gjitha në spak. Po ç'punë kemi ne me spaku? Ne jemi gazetarë, detyra jonë mbaron këtu. Detyra jonë është të zbulojmë vërtetën. Pastaj organet e drejtësisë po duan le të lëvizin. E po nëse nuk kanë lëvizur deri më sot, kur? Po kur mos lëvizin? Doni të bëheni heronj. Doni të ngeleni pa punë. Të ikni nga ky vend. Ne jemi gazetarë. Detyra jonë është zbulojmë vërtetën. Pastaj po të doj le të lëviz shoqëria civile, organizatat jo qeveritare, nuk e di, trupi diplomatik, kush të doj. Në fundit marrin miliona nga komuniteti evropian për këtë punë. Çfarë po bëni? Po përfundojmë dosjen e projektit të qenë. Helga, pikërisht për profesionalizmin edhe eksperiencën tënde, unë të kam lënë të punosh e lirë.
edhe për faktin që ti e zgjedh shumë mirë momentin kur do ta nxjerrësh lajmin, por ju qëndroni gjithmonë treja bashkë. Po fakti që ju qëndroni treja bashkë shton barën mbi gazetarët e tjerë. Ne a mund të thoni çfarë po bëni? Ne duam që ti të bësh një emision lidhur me projektin e liçenit, edhe me të fshehtat që ka ai. Çfarë të fshehtash? Kompani offshore lidhur me Mostra Group. Pikërisht sot që Vasiani vjen të prezantoj projektin edhe kur të gjitha shpronësimet janë bërë sipas ligjit? Jo të gjitha shpronësimet. 20% e asaj prone i takon Bert Velës. Certifikata natyrisht që është dukur nga hipoteka, ku ne kemi fotokopjen. Bert Vela është gati për të çmuar. Ti more konfirmimin nga Amerika? Po, i mor. Pse nuk më them mua? Ja, po ta them tani. Arta, projekti i liçenit ka nisur nga blerimi dhe Kristaqi. E tani po trashëgohet nga Vasiani dhe Kristaqi. Ndërkohë që blerimi na kanë brar. Si mund ta lidhun pikërisht projektin e bashkisë me vdekjen e blerimit? Me vrasjen e blerit. Nuk dim akoma asgjë. Nuk e dim, vërtet. Por është shumë e çuditshme se si prokuroria, edhe pse i ka të gjitha faktet, dokumentat, videot, nuk i vazhdon hetimet. Çuditërisht i kanë vërtet. Gjithashtu bashkia ka kaluar në llogarinë e Angelis 20 milion euro brenda ditës. Më pas kjo shumë ka kaluar te kjo kompani offshore. Nuk më merrte mendje kur që ti do i bëje edhe këto dy narcisiste si vetë jote. Po pse çfarë është televizioni? Vënd thashë themesh? Ne nuk kemi as polici, as prokurori, edhe as gjykate, edhe ta kam thënë edhe më përpara. Edhe të gjithë këta e ham ne. Jo, nuk kemi prokurori, polici, gjykate, etj, por ti mund të drejtosh pyetjet e duhura titullarëve të institucioneve dhe vetëm kaq. Bëj detyrën tënde, Arta. Si mund ta lidhun Vasianin pikërisht me gjithë këtë vdekjen e blerimit? Kristaqi është në mes të gjithave. Kristaqi është në kompanisë offshore, Kristaqi të intereson projekti i liçenit. Kujt i intereson të vdekja e blerimit? Kristaqi. Nuk më merrte mendje dot kur që të gjitha ato dështimet e tua jetë si gazetare, si njeri, si familjare, ti do t'i zbrasje në televizionin tim për një ditë. Një televizion që unë kam ngritur me gjak edhe me thonjë. Edhe kjo është e paperceptueshme, edhe e papranueshme. Ti je të çmendur fare. Kjo është personale. Alo, kam rëta në qëfar kishe? Alo, shef, do të takojme pa tjetër. Pse që kanë dal tani? është krijuar një situatë që unë nuk mund të menaxhoj të vdes. Kanë zbulu në një me spec gocat në projektin e Vasianit të liçenit. Po, do të vendosni ju. Më keq. Merru dosjen atyre gocave dhe masim tu. Faleminderit. Duhet të flasë. Elva duhet të flasë. Për çfarë do flasim ne? Ne kemi thënë të gjitha. Bashkë kemi mbyllur. Nuk kam ardhur që të rikthehem. Kam ardhur që të flasë me ty për herë të fundit. Çfarë do të më thuash? Mos do të më thuash që edhe videon e gjykatësit madhe vetëm për të mbyllur çështën e liçenit. Ti di shumë mirë që unë nuk kam lidhje me atë. Mbase ata që më dhanë, po. Nuk e bëra me qëllim. Kur të më dhënë ty ndonjëherë në informacion me qëllim tim. Ale tani nuk mund t'i edhe gjitha në plera për një video. Të kam shtetur, sa herë ke pas nevojë. Kam qenë aty për ty. Ti vetëm më përdore. Ti nuk mund të thuash. Kjo është tepër. Ta fsheh atë video sepse rrezikoj jeta ime, jeta e familjes time. I mendo si duash. Unë erdha që të them lam të mirë për gjithmonë.
Sa romantik. Do t'i në Zvicër me gjithë familjen. Rrugën Mbar. Do kërkoj azil politik. Ta po përgatisin arrestimin tim, për dosin që kam për ta. Po ma fusin, e kupton? Dhe ti do t'kesh kujtes. Ta e din që ti e ke fajtin. Besë shëtë. Shikoni se çfarë mrekullie do duket qyteti jon, krye qyteti jon mbas 50 vitesh. Një vepër e tillë arti nuk është parë në asnjë vend në Europë. Zoti Vasian, besoj nuk do të ketë qenë thjesht për ju derisa të arrini në këto projekte madhështore suksesi. Pa diskutim, Artan. Këtu kemi Gentianën, gazetaren e cila është marrë kryesisht me projektet e bashkisë. Edhe do doja që ta pyesim se si shkoi pikërisht ajo procesi i legalizimit dhe mos gaboj edhe i njohjes së dëmshpërblimit të atyre banorëve që fillimisht e kundërshtuan projektin, apo jo? Urdhro Gentiana ke qenë vetë prezent, e ke ndjekur atë projekt dhe ke qenë një nga zërat më të fuqishëm kritik. Artan, kjo është një pyetje retorike në fakt, sepse siç e shihni edhe ju, banorët kanë dalë në krah të kryetarit të bashkisë dhe me sa duket janë të kënaqur. Të falenderoj Gentiana, me gjithë punën tënde të komplimentoj. Ke qenë vërtet profesionale dhe tashmë po e sheh me objektivitet se si ka shkuar ky projekt dhe ku po shkojnë punët në qytetin tonë. Zoti Leka, unë këtu kam një dosje që vërteton se ju, brenda së njëjtës ditë, keni firmosur një kontratë me një kompani nën kontraktore shqiptare. Dhe po atë ditë ju, i keni kaluar asaj në llogarim bankare një shumë prej 20 milion eurosh. Do me thënë filloj prap, Artan, të lutem shumë, do merremi me palavra apo do flasim për punë konkrete? Kjo me sa duket e pas ka smundje profesionale, se s'ka mundësi. Më fal, Gentiana, a jeni e sigurt në këto fakte që po bëni publike, sepse ne mbajmë përgjegjësi si televizion? Jo vetëm kaq. Kjo llogari bankare i takon kompanisë më të madhe të biznesit që është në Shqipëri, siç është Mostra Group. Kjo po hedh balt mbi shtyllat e demokracisë shqiptare. Po përgojon ata që mbajnë në këmbë këtë vend. Po jo më vajz, ti duhet kesh probleme personale. Shko, me jetën time personale, mos guxo se unë nuk ta lejoj. Zotri, këtu i ke të gjitha dokumentat. Lehtësisht mund t'i vërtetosh. Edhe duhet të them edhe diçka tjetër. Të gjitha këto dokumenta i kanë shkuar bankave europiane për të mos marrë ju asnjë fond nga ato. Sepse ky është një projekt qartazi korruptiv. Ore, e kupton se çfarë po bën kjo, se sa larg ka vajtur, e kupton? As opozita më e ndyrë e këtij vendi nuk do të guxonte të bënte këta aktratie. Jo, kjo është e turpshme, kjo nuk është gazetari, kjo është këllirllëk.
Edhe me ato shpifjet tuaja do shihemi në gjykat. Ku të doni ju? Jemi të qartë, ë? Kjo është e drejta juaj, patjetër, zoti kryebashkiak. Ndërkohë ne shkëputemi për një hapësirë të vogël publicitare për të rikthyer përsëri në studio. Për ti, a jenë Tereziti? Po si mund të mashtrosh në këtë mënyrë mut? Po kjo ishte krejtësisht e pavrejshme. Po lëre atë se merren vetë me atë, po ti më duket se ke ikur fare. S'ka gjë, se do të sqarohemi të bashkë. Kontrolli ndihmor, i lutem mos prek asgjë. Gjithë jashtë. Mos lëre këtu, lëre. Jashtë. Gjithë jashtë. Jashtë. Shiti më. S'kasin drejtë gjithë, çfarë shkjo më? Çfarë? Zotri, kush je ti më zotri? Çfarë po bën? Mos e kuptoj. Kjo është shumë. Mos bërtisni, ju lutem, sepse kamerat dhe mikrofonit janë punë në televizion. Prandaj ju lutem shumë, qetësojeni të gjithë. Ju kush jeni? Zotri, vi nga Drejtoria e Bashkëpunimeve. Shumë mirë, çfarë kërkon? Do kontrolloj të gjithë servat tuaj, kryesor dhe kryesor. Lutem shumë. O zotri, lutem shumë tani. Le të vazhdoni ligjin, o zotri. Mos flisni. Le të vazhdoni ligjin tani. Atëherë edhe një herë doni të shikoni dokument. Po, do bëjmë një inspektim në televizionin tuaj. Lutem shumë, më largo pak atë. Më lësh vallë ligjin, lutem shumë. Shumë mirë. Tani do bëjmë inspektim. Askush mos lëviz nga këtu. Çike, organizo lehtë. Çfarë dalla? Askush. Çik Jemi? Okej. Përshëndetje, jemi live këtu nga Era TV. Në televizionin ton po ndodh një incident. Kemi zotin Hasku këtu që mund ta shpjegojë më tepër. Çfarë po ndodh? Siç e kuptoni edhe ju të dashur teleshikues të Era TV-s, sot që mëngjes në televizionin ton kanë mbritur në mënyrë të papritur gjithë punonjësit tatimor pikërisht pas denoncimit që bëm dje në Darknet në emisionin ton ku le të themi informuam publikun për punët e bashkisë për një projekt të madh të bashkisë në lidhje me krimin dhe pikërisht në shenjë presioni sot mëngjes mbërrin të gjithë policia tatimore këtu pa paralajmërim dhe pa dhënë një mandat të saktë. Për më tepër, kryetari i bashkisë i ka shkruar edhe i ka dërguar mesazhe kërcënimi edhe gazetares tonë investigative, një gazetare e mrekullueshme, siç është Gentiana Ruçi, e cila është vënë e gjitha në presion. Pra, besoj se kemi të qartë gjithë që jemi përpara një dhune të mirëfillt shtetërore kundrejt fjalës së lirë, mendimit të lirë dhe asaj çka media përfaqëson. Prandaj ju lutem shumë të gjithë të marrni qendrim, do t'ju informojmë në çdo sekond për çdo lëvizje tonë. Faleminderit zoti Hasku. Lutem zotri, çfarë po ndodh? Për çfarë keni ardhur? Lutem shumë. Zotri, lutem. Punëtive, lutem shumë. Zonjë, për çfarë keni ardhur? Zotri, mund të më shpjegoni për çfarë keni ardhur? Si e? Si. Kishe ndonjë gjë për të më thënë? A do t'ikësh tani, pa ato kurrë mirë. Po kam diçka për të. Çfarë? Ke besim ti te unë. Për çfarë? Si person gjallë besimin të. Ty të pëlqen puna jote? Përderisa e kam sjellur.
thoshe që kam një plan për ty, do më besoj. Më faret për çfarë? Berto, duhet iki. A vjen keq që nuk përdojt një jetë normale si gjithë tjerë. Kisham shumë kohë të rije me ty. Kopile. Policia, nësë lëvizë, duhet vinë me në. Ku vinë? Duhet vinë me në komisariat. Jam gazetare. Fillo plotësoj pak. Se u takove me Albert Velën. Jam gazetare, po bëja punën. Bu e zgjuar, ne di më shumë se që mendon ti. Pse e takove? Po bëja intervistë me të. Pa e di që ai është i shpallur në kërkim. Po e di. Gjithsesi unë bëj punën time si gazetare. E mund të dorëzoni celularin? Kam sekrete profesionale. Sekretet e tua mund të jenë rrezik për sigurinë e qytetarëve. Lutem, mos i komplikojmë gjërat. Nuk ka shans të t'jap telefonin, okej? Qirojnë urgjentisht gazetaren, se po kaloni çdo kufi. Besoja në qartë. Bëni mirë qetësoni dhe na lini kryen time. Gazetarja juaj u kap me një të kërkuar. Së pari duhet kryen disa hetime dhe pastaj të vendosim për të. Ju kujtoj si s'keni asnjë provë. Gazetarja ishte në krye të detyrës. Dhe kemi prova mjaftueshëm për ta mbajtur dhe për të kryer hetime. Babai i saj është shtruar në një spital privat. Dhe fatura për shpenzimet e shërimit të tij kapin shifrën prej 7.000 eurosh. Tani gazetarja juaj duhet na sqarojë cili është burimi nga erdhën parat për kurimin e të atit. Ndërkohë, drejtuesit e institucionit po na saktësojnë faturat, si dhe kush i ka paguar ato para. Mos ndoshta kjo është hamencim, edhe jo provë. Ku e diet? Mbase spitali ka ofruar vetë shërbim falas. Them unë. Të shohim dhe ta vërtetojmë. Unë them të lironi, nëse s'doni t'jeni lajmi i parë i ditës. Po mbase është më mirë kështu, dhe ta gjykoj publiku kush ka të drejtë. Lajmin e bëjmë ne. Të shohim ç'do kuptoj publiku. Unë po largohem.
duke dalur. Bëni gati për transmetim direkt. Faleminderit që keni ardhur, si jeni? Elva, hyeni kolegët tona dhe për herë të parë në shohim disa gazetare të dorëzojnë një dosje në SPAK. A mund na thoni për çfarë bëhet fjalë? Ne dorëzuam një dosje me fakte korruptive në lidhje me projektin e liçenit. Cilat janë provat? Kemi argumentuar një sër elementesh korruptiv dhe abuziv që kanë ndodhur tek projekti i liçenit, si edhe një sër abuzimesh gjatë procedurës së tenderimit. Por ligje mos më pyesni sepse tashmë dosja i takon prokurorisë dhe i mbetet asaj ta shqyrtoj. Patjetër, Ne gjithashtu dorëzuam disa fakte të reja në lidhje me vdekjen e deputetit Zan. si për shembull, Faktet janë subjektet time, nuk mund të flasim më tek. a janë këto prova të lidhura me faktin që vdekja e deputetit Zani nuk ndodhi për shkaqe natyrale? Keni besim se SPAK do të reagojë mbas dorëzimit të dosjes? Shpresojmë. Shpresojmë. Ne bëjmë detyrën tonë, tani prokuroria do të bëjë vetën, do të vazhdojë hetimin. Mos van me këtë veprim ju keni dekonspiruar burimet tuaja? Nuk besoj se është kështu, nuk besoj. Ne bëjmë detyrën tonë si qytetarë, misioni im kryhet këtu, mbaron këtu. Tani çdo gjë është në dorë të vazhdimit të hetimeve. Keni pyetje të tjera? Faleminderit. Faleminderit.